E kuptoj, po ka pasur një akuzë në fakt të hedhur për sa i përket deklaratës për të pagjeturit që thonë që ajo mënyra se si është formuluar dhe rënë dakord mund të rëndojë edhe mbi komandantët që janë në Hagë. Është vërtet se ka pasur diskutim të madh në Kosovë sa i përket mënyrës se si është arritur marrëveshja ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për çështjen e të zhdukurve, sepse interpretimi i një pjese të madhe të opinionit publik në Kosovë është që Kosova dhe Serbia barazohen në përgjegjësinë e tyre për zhdukjen e njerëzve gjatë luftës në Kosovë. Natyrisht numri i shqiptarëve të zhdukur është pakrasimisht më i madh se numri i serbëve ose minoriteteve të tjera të zhdukura, por fakti që të dyja palët është lënë të kuptohet se do të punojnë dhe kanë një lloj përgjegjësie për zhdukjen me forcë të personave gjatë kohës së luftës mund të ndikojë edhe në gjykimin në Hagë. Pra, ka edhe avokatët të tjerë që thonë, pra një është një as juridik që thonë që kjo mund të përdoret në gjykatën speciale në Hagë, sepse ish krerët e UÇK-s, pra akuzohen jo vetëm për vrasjet njerëzve, por edhe për zhdukjen e tyre, por pra për trupa që nuk janë gjetur asnjëherë, jo vetëm të shqiptarëve, por edhe serbëve ose të minoriteteve tjera, dhe nuk është që mund të shihet kjo si tentimi i qeverisë, kur të le të themi, pasi që e dim Esmeralda që marrveshja për zhdukurit ishte negociuar për një kohë të gjatë, kishte shumë problem për atë se si do të quaj kjo zhdukja me forcë ose zhdukja e punshme. Qeveria vazhdon të insistoj se kjo ka qenë më e mira që ka mundur të bëj pas insistimit të madh, dhe që në fakt kjo marrëveshje do të bëjë që Serbia të bashkunoj për t'i treguar lokacionet e shumta ku janë varrosur trupat e civilëve shqiptar të vrarë. Gjemal, kështu të mbyllur do vazhdojnë edhe dëshmitarët e tjerë? Ka ndonjë informacion si do të procedohet me dëgjimin e dëshmitarëve, dhe është e njëjta praktikë që është ndjekur edhe në gjyqin nga gjykata ndërkombëtare për krime lufte më herët?